Efekti i korrupsionit në shoqërinë shqiptare dhe roli i Kryeministrit Edi Rama, analizë kritike. Korrupsioni është një problem i madh në shoqërinë shqiptare dhe figura e Kryeministrit Edi Rama ka qenë subjekt i debateve të gjata në lidhje me aferat korruptive. Nga pas aku deri te fshesa e spastrimeve qeveritare, çdo veprim i dyshimt i zyrtarëve të lartë ka ngritur pyetje serioze për integritetin dhe pavarësinë e sistemit gjyqësor. Kjo tematik është thelbësore për diskutimin publik dhe kërkon njohuri të thella akademike për t'i dhënë zgjidhje efektive. Njoja e rasteve specifike të presionit politik mbi drejtuesit e institucioneve si hipotekat dhe burgjet, siç u raportua në media lokale, sjell nevojën për njohuri profesionale dhe analize objektive. Ky artikull synon të ofrojë njohuri konkrete mbi aferat korruptive të Edi Ramës duke u bazuar në burimet informative nga artikuj pas aku, fshesa e spastrimeve zbret në hipoteka e burgje dhe unë do të merem me statusin e Kosovës. Për ta bërë këtë mund treq vëmendjen tek sfidat aktuale që paraqiten nga ky fenomen i dëmtueshëm për shoqërinë shqiptare. Korrupsioni është një problem i cili ka ndikim të thellë në shoqëri, ekonomi dhe institucionet shtetërore. Në kontekstin e Shqipërisë, aferat korruptive kanë qenë një sfidë e vazhdueshme për sundimin e ligjit dhe integritetin e sistemit gjyqësor. Në artikullin pas aku, fshesa e spastrimeve zbret në hipoteka e burgje, të gjithë punonjësit në testim, hapet gara për drejtor në 26 qytete. Përmendet se Kryeministri Edi Rama ka vendosur që brenda 100 ditëve të patur në krye të zyrave të hipotekave në çdo cep të Republikës për të ndjekur aferat e tyre korruptive. Ky veprim tregon një përpjekje të qeverisë për të adresuar problemet e korruptimit në institucionet kyçe si hipotekat. Në të njëjtën kohë, në artikullin unë do të merrem me statusin e Kosovës, diskutohet roli i Kryeministrit Edi Rama në lidhje me statusin e Kosovës. Në këtë kontekst, shqiptarët janë të ndarë në opinionet e tyre rreth integritetit të Kryeministrit dhe ndikimit të tij në zhvillimet politike. Nëse Rama është i korruptuar apo jo, është një pyetje që ka shkaktuar debate të gjata në opinionin publik. Kjo tregon se shqiptarët janë të ndarë në besimin e tyre ndaj figurave politike dhe kanë nevojë për transparencë dhe llogaridhënie nga udhëheqësit e tyre. Në këtë kontekst, është e rëndësishme të kuptojmë se si aferat korruptive të udhëheqësve politik kanë ndikim në shoqëri dhe institucionet shtetërore. Në artikullin PS dorëzon listën e komisionerëve, LSI dhe PBDN-i kontrollojnë 89 ksas, reagimi i kryetarit të Partisë Socialiste, Edi Rama, në lidhje me konfliktin në fjalë tregon se korruptimi është një problem i cili prek të gjitha partitë politike në vend. Kjo situatë thekson nevojën për një angazhim të përbashkët për të luftuar këtë fenomen të dëmshëm për shoqërinë. Për të adresuar këto sfida, është e rëndësishme që të kemi një qasje akademike dhe analitike ndaj aferave korruptive të udhëheqësve politik. Duke u bazuar në burime të ndryshme informative si artikujt e përmendur, është e mundur të kuptojmë thellësisht ndikimin e korruptimit në shoqëri dhe të propozojmë strategji efektive për luftimin e tij. Në vazhdim të këtij artikulli, do të shqyrtojmë sfidat konkrete të korrupsionit në kontekstin e udhëheqësve politik dhe rolin e qytetarëve në adresimin e kësaj tematike të rëndësishme për të ardhmen e vendit. Në përfundim, aferat korruptive të udhëheqësve politik, siç është rasti i Kryeministrit Edi Rama, paraqesin një sfidë të madhe për shoqërinë shqiptare. Nga pas aku deri te fshesa e spastrimeve qeveritare, çdo veprim i dyshimt i zyrtarëve të lartë ka ngritur pyetje serioze për integritetin dhe pavarësinë e sistemit gjyqësor. Në këtë kontekst, është e rëndësishme që qytetarët të kenë një qasje kritike ndaj udhëheqësve të tyre dhe të kërkojnë llogaridhënie dhe transparencë në veprimtarinë e tyre. Për të adresuar këto sfida, duhet të kemi një angazhim të përbashkët për të luftuar korrupsionin në të gjitha nivelet e qeverisjes. Kjo përfshin përmirësimin e sistemit gjyqësor, forcimin e institucioneve përgjegjëse për monitorimin e veprimtarisë së udhëheqësve politik, si dhe ngritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve për të kërkuar llogaridhënie nga udhëheqësit e tyre. Në përfundim, aferat korruptive të udhëheqësve politik nuk duhet të tolerohen dhe është detyra jonë të punojmë drejt krijimit të një shoqërie ku sundimi i ligjit dhe integriteti institucional janë parimet themelore. Vetëm duke u angazhuar në luftën kundër korrupsionit, mund të ndërtojmë një shoqëri më të drejtë dhe transparente për të gjithë qytetarët. Citime. Arizi, e, pas aku, shesa e spastrimeve zbret në hipoteka e burgje, të gjithë punonjësit në testim, hapet gara për drejtor në 26 qytete. Montu, mk, and Luka, të e, unë do të merem me statusin e Kosovës.
Dojani, a, përse dorëzon listën e komisionerve, lësëi dhe përbëdënje kontrolojnë 89 kësaz.